Gjykatësi Amerikan William Pauley vendosi ditën e premte se përgjimet telefonike të Agjensisë Kombëtare të Sigurisë ishin të ligjshme. Gjykatësi Pauley vendosi kështu në favor të NSA-së ndaj akuzës ngritur nga Unioni Lirive të Qytetarëve Amerikanë kundër drejtorit të agjensisë James Clapper. Sipas tij nuk ka asnjë provë që qeveria amerikane të ketë përdorur ndonjë nga të dhënat telefonike të përgjuara për ndonjë arsye tjetër përveç për hetim dhe parandalim të sulmeve terroriste. Vendimi I gjykatësit William Pauley është ndoshta fitoria më e madhe e administratës së presidentit amerikan Barack Obama në luftën për të mbajtur të paprekura programet e përgjimit të Agjensisë Kombëtare të Sigurisë.